Tet ushtar izraelit u vran të shtunën në një shpërthim në jug të Ripit të Gazës, njoftoi ushtria izraelite. Ky ishte sulmi më vdekjeprurës ndaj forcave izraelite në muajt të fundit. Sulmi së shtunës ndodhi në Rafah, qytetin jugor të cilin Izraeli e ka identifikuar si bastionin e fundit të madh të Hamasit, grupit të shpallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Ata e dinin se mund t'ju duhet të flionin jetën, por e bënë në mënyrë që ne të jetojmë në këtë vënd. I përshëndesa ata dhe i përqafoj familjet e tyre, tha ministri jashtëm i Izraelit në një postim në rrjetin social X. Ushtria izraelite tha se shpërtimi ndodhi mëngjesin e hershëm në zonën e Rafah. Daniel Hagari, zëdhënës i ushtrisë izraelite, tha se shpërtimi u shkaktua nga një mjet shpërthyesi vendosur nga Hamasi në apo një raket antitank. Në janar 21 trupa izraelite u vran në një sulm të vetëm nga pjestarët e Hamasit në Gaza. Izraeli nisi luftën duke u zotuar për ta shkatruar Hamasin, pasi grupi radikal palestinez vrau rreth 1200 persona, kryesisht civil, si dhe rëmbeu mbi 250 të tjerë gjatë sulmit të 7 tetorit në jug të Izraelit. Më shumë se 100 pengje u liruan gjatë një armpushimi një javor në nëntor në këmbim të palestinezve të burgosur nga Izraeli. Lufta ka kufizuar dukshëm rrjetin e ndihmave ushqimore, barnave dhe furnizimeve të tjera për palestinezët, të cilët po përballen me uri të madhe. Agjencitë e Kombeve të Bashkuara thonë se mbi 1 milion njerëz në Gaza mund të përjetojnë shkallën më të lartë të uris rreth mesit të korrikut. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden tha këtë javë se nuk pret të arrihet një marrëveshje armpushimi për luftën në Gaza në një të ardhmë të afërt, pasi një propozimi mbështetur nga Shtetet e Bashkuara dhe të tjerët nuk është pranuar plotësisht nga Izraeli dhe Hamasi.